çështjet e zhvillimit ekonomik, si të Shqipërisë ashtu dhe të rajonit, trajtohen në tërsinë e tyre edhe nga një këndvështrim shumë i rëndësishëm, nga një proces jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, të cilin e kalon Shqipëria, në të cilin është embarkuar Shqipëria, por dhe të cilin janë angazhuar e të gjithë vendet e rajonit dhe e kam fjallën për integrimin era atlantik të Shqipërisë dhe të rajonit. Në këtë procese, do të thoja që ka një dinamik jashtëzakonisht shumë pozitive, pasi së pari përdoret gjithë leverage, gjithë ndikimi pozitiv i bashkimit Europian për të realizuar reformat në tërsinë e tyre, reforma strukturore, reforma të tjera, reforma të tregut, reforma ligjore, të cilat krijojnë standarde të cilat janë pastaj të tilla që sjellin normalisht një nivel shumë të lartë të zhvillimit ekonomik dhe të proceseve ekonomike. Mi falë se ndoshta e theva pak natyrën e këtij diskutimi, po më u tregu drejtën kur mendoj për ekonominë shqiptare, më kap një farë sikleti, e metoda e të ulmës aty, po më jep një ndjenjë që jam shumë i relaksuar për të folë për ekonominë shqiptare. Kërkesa ime e parë nda juve është që të gjithë ne shqiptarët kur të mendojmë për ekonominë tonë dhe ata të cilët na donë të mirën, me të vërtet duhet na kap një farë sikleti momentalisht, sepse të pretendojmë se i kemi punë të mirë, atëherë me të vërtet ose po i mbyllim syt, ose nuk po dojmë që ta shohim realitetin me syt. Pikrisht në suazën e krizës së fundit ekonomike botërore që e ka kap, shoket e asaj krize ne i shohim me një, kisha thonë, pamundësi për të bërë gjë për ato, por vetëm i vështrojmë dhe kjo do të na ndodhë gjithmonë sa herë të mendojmë se kjo është mënyra për të vazhduar. Unë sot për juve kam një pyetje rreth cilës do të shtjellohem në mënyrë që të hap debat më shumë. Dhe s'pari po filloj me faktin që psikologët e kanë bënë një studim, thonë cili është sesioni më i mirë për të folë në konferencë. Katër sesione, po thonë mëngjes është sa janë zhunë njerëzit prej gjumit. Para dreke, thonë janë urit, mas dreke gjithë i merë gjumin nga ushimi dhe mas dite gjithë shkojnë vestikin sa më përpara, shtu që s'ka sesion të mirë, kërkoj faljen që se tema mund tjetë e mërzishme, por prapë se prapë mendoj se tema ekonomike dhe ekonomia e shqiptarëve sot duhet të jetë tema më e rëndësishme, qoftë në aspektin e integrimit, qoftë në aspektin e të ardhmës së shqiptarëve. Më duket se sot ajo çka dëgjova, edhe pse kisha përgatitur një fjalim krejt tjetër, mund të them se e kam edhe një hall tjetër. Më duket se krejt vezët i kemi futur në shportën e Bashkimit Evropian. Dhe flasim gjithmonë se integrimi i shqiptarëve do të ndodhë në Bashkimin Evropian, se kjo është e ardhmja jonë, se këtu funksionon tregu i lirë dhe kjo do të jetë e ardhmja. Ne ose nuk po e shohim se çka po ndodh në Evropë, ku tash po rrezikohet bankrotimi i disa shteteve, ku tash shtetet e forta po mundohen që t'i shpëtojnë shtetet më të varfra dhe po ndodh ai konflikti politik që po e shohim së pari mes Gjermanisë dhe Greqisë, po pastaj edhe rreth shteteve tjera. Dhe unë e pyes një pyetje vetëm që se ka një mundësi ndoshta 5% që Bashkimi Evropian të mos ekzistoj kur ne të jemi gati të futemi atje. Çka do të bëjmë atëherë ne shqiptarë? Kujt do t'i kthehemi dhe ke kujt do të kërkojmë ndihmë dhe me kënd do të bëjmë tregti të lirë në atë periudhë? Një prej familjeve më të pasura amerikane, Rothschildët, që kanë qenë hebrej amerikan, kjo nuk është për të ndërtuar stereotipin se e gjithë menquria që ndronë atje, po në një konspiracion thot, kur i ka ndo sferat e interesit, familja Rothschild ka thonë, ma jep një vetëm kontrolin bi parat, dhe pastaj mua nuk më intereson as kush i shkruan ligjet, as kush është kryeminist, as kryetari i shtetit. Kontrolin bi parat është kontrol kyç në ekonomi. Po ta shikojmë rastin e shqiptarve, dhe këtu nuk po ndaj, do ta shohim se ne nuk kemi kurfar kontrolin bi parat dhe bi kapitalin që qarkullon në shtetet tona. Kosova ka një deficit tregtar që është 1/11, do me thonë eksportojmë 9% të asaj që ka importojmë, ose 11 herë më shumë blejmë nga jashtë, se sa që shesim. Kjo është si një familje të shpenzoj 11 herë më shumë se sa që e ka pagën. Kjo do t'i bjen që ajo familje ose do të kërkoj borgjë,
për t'i shpenzuar ato para, ose do të filloj t'i shes sendet e shtëpisë për ta financuar atë shpenzim maramendës. Dhe fatkeqësisht për neve shqiptarve, ne kemi zgjedhur strategjinë e dytë, edhe po marrim kredi, mirë po në të njëjtën kohë edhe kemi filluar t'i shesim sendet e shtëpisë me shpresën se ajo do të na sjellë investimet dhe rritjen ekonomike atë shumë të pritshme. Në teorinë më të njohur ekonomike, për teorinë e lojës, të cilën e dini ju, Nesh ka fituar çmimin Nobel për ekonomi, ai e shpjegon një rast shumë interesant që quhet dilema e të burgosurit apo prisoner's dilemma. Policia thot kur i kap dy kriminal, mënyra më e mirë thot është të i ndajnë në dy dhoma. Dhe njëri ti thot se po nëse se flet për tjetrin, do të shpëtoj më pak, dhe ati tjetër ti thot po nëse se flet për këtë, do të shpëtoni më pak. Mirë po, po ashtu e dinë se nëse dy të flasin në të njëjtën kohë, atëherë do të kalojnë më mirë. Kjo teori bazohet se ai besojnë kriminalët njëri tjetrit atë shumë, saqë të besojë se ai tjetri nuk do të flasë. Ktu Nesh ka zbuluar një sjellje racionale. Thotë dy të burgosurit do të tregojnë për atë tjetrin, sepse nga frika se ai tjetri do të flasë dhe ti do t'i marrësh 20 vjet ai asnjë, ti do të flasësh. Unë mendoj se ne shqiptarët e kemi thyrë këtë teori të racionalitetit dhe kjo nuk vlen për neve, sepse ne sillemi me tregti të lirë pa kurfar mbrojtje, derisa besojmë se shtetet e tjera do ta bëjnë të njëjtën gjë për neve. Dhe kjo në historinë e shkurtër apo të gjatë të shqiptarëve nuk është treguar e saktë. Në fakt kemi shumë shembuj të shteteve të cilat nuk janë zhvilluar kështu. Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një prej shteteve e cila është ndërtuar fundamentalisht në teorinë ekonomike të Hamiltonit dhe Listit, cila ka qenë që nuk mund ne të qesim në konkurrencë të lirë 2 vjeçarin me 22 vjeçarin. Dhe kjo po kërkohet momentalisht prej neve. Neve na thonë që tregtia e lirë, konkurrenca ku nuk ka bariera, është mënyra më e mirë që zhvillohet një shtet, dhe praktikisht ato që ka po bëjmë ne, është që po e qesim në një meç boksi, një dy vjeçar të ekonomisë tonë, e pa zhvilluar, e lën pas dore, pa kur farë industrie që të shtyhet me një ekonomi e cila i ka 25, është në moshën më të mirë të karierës, dhe natyrisht që ne do të përjetojmë në kaot në rondin e parë. Pastaj na çojnë, na thojnë, prit se unë ju trajnoj sepse ju s'po dini si të merren me boks. Dhe vjen asistenca teknike që na e fusin për vitet të tona, që 10 vjet në Kosovë janë shpenzuar mbi 3 miliardë gjys dollar të parave të donatorëve të cilat na thonë se kanë shkuar për zhvillimin e Kosovës. Dhe ku është sot Kosova dhe çka mund të tregojmë për ato 3 miliardë gjys dollar? Kanë ardhur asistencë teknike dhe konsulentë të cilët na kanë trajnuar se si të bëjmë reformën të cilën e përmeni edhe Zoti Haxhinastu. Në fakt, dje bisedonim, është ndoshta e rastishme që Zoti Haxhinastu e përmend Shqipërinë se është në vendin e 19 të reformave se si të bëhet biznesi. Dje e përmendëm me një kolege këtu që Kroacia është në vendin e 75, por investimet e jashtme të Kroacisë nuk mund të krahasohen as me të Shqipërisë, as me të Maqedonisë që është në vendin e 18, e bila dhe me shumë shtete që janë ndoshta në 10 vendet e para me si të bëhet biznes. Sepse ato janë reforma të cilat e bëjnë shtetin të duket mirë. Thot, në vend se biznesi të regjistrohet për 4 ditë, mund të regjistrohet për 1 ditë dhe kjo do t'i sjellë investime. Por nuk ndodh ashtu siç e kemi parë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Prandaj para se të vazhdojmë me këtë politikë, ku ne shpresojmë se të huajt dhe ata që nuk janë shqiptarë do t'i mbrojnë interesat tonë ekonomike më mirë se ne i mbrojmë, atëherë ma tregoni i përgjigjen vetëm në këtë pyetje. Si mendojmë ne të mbijetojmë në ekonominë botërore, kur për çdo vjet nga Kosova na dalin 19 herë më shumë para se sa që hynë, ndërsa në Shqipëri na dalin 4 herë më shumë para se sa që në hynë. Si po mendojmë ne që këtë bilancë ta kthejmë në favor tonin dhe si po mendojmë që kemi kontroll mbi ekonominë apo me të vërtetë vetëm po luajmë demokracisht dhe qeverisht, më mirë është të heqim dorë dhe t'ja u japim të tjerëve që na e kontrollojnë kapitalin dhe ekonominë, edhe të drejtën për të na sunduar, sepse ashtu nuk po kemi të drejtë vendosim për asnjë gjë. Prandaj në këtë aspekt u propozoj dhe ky është propozimi që ndoshta duhet të diskutohet në seancën e nesërme, që sa më shpejt që është e mundshme shqiptarët të krijojnë një platformë ekonomike shqiptare. Platforma ekonomike shqiptare, si që tha edhe Viktori, është si ndoshta para hap i integrimit politik i cili është i domosdoshëm, por platforma ekonomike shqiptare është e domosdoshme për të menduar për të ardhmen ekonomike të shqiptare. Dhe këtu po flasë për krijimin e vlerës brenda kombit shqiptar.
Ne sot I shesim Macedonisë metal të papërpunuar, për shembull, në Kosovë kemi shumë automjete të vjetra që na vijnë prej Gjermanisë, dhe Macedonia na e reciklon dhe na e shet neve. Do të thonë jemi eksportuesit më të mëdhaj të metalit të papërpunuar, ai është eksporti më I madh I Kosovës që ka. As si vjet kemi importuar çep nga Egjipti dhe hudra nga Kina. Dhe 50% e tokës së Kosovës nuk punohet. Në anën tjetër, qeveria jonë del dhe thot po I rriti pagat. Po shtrohet pyetja me atritje të pagave çka po ndodh. Si t'ja u rrit pagat punëtorve, ata I përdorin për të blerë produkte bujqësore të cilat po ashtu importohen nga jashtë. Ky thes që po të lëshon në të gjitha anët nuk mund të mbijetoj kështu përjetësisht, sepse edhe diaspora një kohë do të lodhet dhe do thot më mjaft dërguam para, sepse nuk mund t'i mbajmë kështu në qofse nuk ka burim të qëndrueshëm ekonomik. Në fund vetëm dua të ceki që sot dëgjova edhe një, kisha me thënë, një ndjenjë të vëgjëlsis apo të vëgjëlsis që është bo të shqiptarët si trend. Po t'i thuash, ne mund t'a bëjmë këtë, shumica do thonë, po dhe të bashkohemi, do t'jemi 7 milion shqiptarë, është pak. Në mendoj se kjo është metod e gabuar e të menduarit, sepse Danimarka I ka 5 milion banorë, Norvegjia I ka 4 milion e gjysmë banorë. Dikush mund thotë ata kanë rezerva më shumë, mirë po ato janë sot shtetet të cilat janë 100 herë më të zhvilluara se Trojet dhe kombi shqiptar. A janë ata të vegjël apo tash duhet të gjejmë edhe ndonjë arsye tim tjetër sepse kjo po ndodh apo si mund të si nuk është krahasim I dur sepse ata që 50 vjet e bëjnë këtë punë. Edhe ne duhet të fillojmë dikur. Korea Jugore para 20 vjetëve kur ka filluar strategjinë se pas 20 vjetëve do të bëhet lider në prodhimin e elektronikës për përdorim të njerëzve, gjithë kanë qeshur, por sot Korea Jugore është ndër eksportuesit më të mëdhaj. Dhe ky vizion I duhet shqiptarëve, I platformës ekonomike që thot që pas 20 vjetëve ne do të jemi këtu, sepse ne e dimë se pas një viti nuk do të jemi fuqi ekonomike në region. Por e vetmja mënyrë për të mbijetuar dhe për të pasur ndikim në politikën regionale, për të pasur paqë, është që të shqiptarët të jenë të pasur ekonomikisht. Dhe mos të mashtroni, sepse shqiptarët kanë kapital. Nuk është që nuk kemi kapital. Por problemi është që ende ekonomia jonë funksionon, po të jemi në feudalizëm, të familjeve të vogla të cilat kapitalin nuk mund ta bëjnë bashkë dhe nuk mund të mendojnë për projekte të mëdha. Vetëm shikoni sot Maqedoninë. Shqiptarët po t'i bësh së bashku kanë më shumë kapital se sa që kanë maqedonasi. Por sa shqiptar janë pronar të kompanive të mëdha të Republikës së Maqedonisë. Të gjithë jemi në biznese të vogla, ndërsa energjetikën, telekomunikacionin, të gjitha nga bizneset e mëdha janë në kontroll të Maqedonisë sepse edhe strategjinë kanë menduar ashtu. Duhet ta kuptojmë që ekonomia është konkurrencë dhe konkurrencëshmëria nuk është në atë se a kemi plazhin e Durrësit më të mirë se ndonjë plazh tjetër, por sa e kemi vizionin ekonomik të qëndrueshëm dhe sa do të punojmë për atë gjë. Dhe sot po e mbyllim me këto lajme. Para një viti Shqipëria ja bllokoi patatet Kosovës me një toks të cilën quajti se tregun e çmimin e tregut të Kosovës nuk e pranon si bazë për tatim, që ishte diku rreth 8 cent, po tha 50 cent do e marrim, edhe pse ai nuk ishte çmimi, 8 cent kanë kushtuar në Kosovë. Si vjet Kosova ja fut një taks Maqedonisë për ciment, për shkak se thotë e keni prish tregun e Kosovës me importet që vijnë 35%. Sot kemi rastin e ndalimit të grurit në Kuks për të shkuar të bluar në mullinet e Xerzës, për shkak se I thënë thotë rregullat ekonomike dhe I prek bujqit e Shqipërisë, ndërsa kur ishte rasti për blokimin e mallrave nga Serbia, dhe pse politikisht Serbia nuk e pranon Kosovën, dhe ne ja japim 400 milion euro për çdo vit, neve na erdhen me ambasador të Quintit, me kuperin, me spat kush me ardhe e Evropës, me thonë mos e bëni ata. Ndërsa, ne shqiptarët I qesim taksa ndëritetrit, tuk I menduar për përfitime të shkurta politike, për ca vota që mund të fitojmë në zgjedhjet e ardhshme, e kjo nuk është mënyra e të ecurit përpara si shqiptarë. Përderisa si thejmë këto bariera, nuk do të ketë zhvillim ekonomik. Faleminderit.